Ramazan Raja, që nga SPAK akuzohet për sigurimin e kushteve për autorët e atentatit ndaj ish prokurorit Arjan Doja, ku mbeti vrarë shoferi i këtij të fundit Andi Maloku, dëshmoi këtë të hënë në gjykatën e posaçme. Raja tha se para, gjatë dhe pas atentatit të 1 nëntori 2019, ai nuk ka qenë fare në Shqipëri, se nuk ka automjet në pronësi dhe se nuk ishte dijenise të afërm të tij janë takuar me Genci Malokun, babain e Andi Malokut që mbeti i vrarë nga sulmi. Megjithatë, Ramazan Raja pranoi njojën si me Plaurender Vishajn ashtu dhe me Julian Meçajn, që të dyta akuzuar si organizatorët e atentatit ndaj Arjan Dojës. Plaurender Vishajn e njoh, Redian Rajën e kam kushëri, Julian Meçaj e njoh, ndërsa të pandehurit e tjerë i kam njohur në burg, tha Ramazan Raja. Në të njëjtën seancë folën dhe Meçaj dhe Dervishaj. Ky i fundit kërkoi të bëjë aplikim për pasaport dhe kartë identiteti për të marrë një avokat, që aktualisht e ka caktuar kryesisht nga shteti. Ndërkohë Julian Meçaj konsideroi të nxituar kërkesën e prokurorit për të marrë në pyetje dhe tha se nuk dëshiron që t'i japë përgjigje. Në këtë seancë refuzuan të dëshmojnë shtetasit Bashkim Haxhia dhe Endrit Sinani.